Dy koalicionit opozitare, si ajo shqiptare por edhe ajo maqedonase, akuzojnë BDI-n dhe Frontin Evropian se kanë kryer vjedhje të votave gjatë rrethit të parë të zgjedhjeve presidenciale. Kreu i VMR DPMNE-s Kristian Mickoski njoftoi se kanë dërguar listë vendvotimeve deri te OSBE ODHR, ku dyshojnë se ka patur mbushje të kutive dhe ku nuk kanë funksionuar pajisjet për identifikim. Ata kanë kërkuar të shtohet prania policore në ato vendvotime, duke përmendur komunat e Sarajt, Likovës dhe Haraçinës. Ако ме прашувате за изборните нерегуларности кои што беа случај во првиот изборен круг, а за кој причина беше Демократската унија за интеграција, јас очекувам такво нешто да се случи и во вториот круг. Генерално станува збор за избирачки места во Скопски, Саре, Липково, Арачиново и така натаму. Бидејќи тие сега истурат огромни количини кеш, ги знаеме именувачниците каде се истурат и огромни количини кеш, а потоа на тој начин сака да бидат дел од владата за да се наплатат и повторно ги вратат тие количини на кеш. Por për Bujar Osmanin nga Fronti Europian, këto qëndrime të Mickoskit janë të dedikuara për shqiptarët dhe jo për BDI-n, mohon të ketë patur mbushje të kutive nga ana e BDI-s dhe Frontit Europian. Kjo ka nisë një fillim ishë, zotë Mickoski tha ka një banes ku mblidhen armatim në butel. Kjo është këtë pjesë e ati e nacionalizmi eufemistik që unë i them, për t'i quajtur shqiptarët që vjedhin vota. Shqiptarët janë ata të korruptuarit, por do e quajmë për shkak korreksis politike BDI. Nuk ka diçka të tillë. Ndërkohë, Izet Mexhiti nga koalicioni Vlen paralajmëron se që tani të gjithë ata që ndërmarrin veprime të tilla pra për mbushje të kutive do të përgjigjen para organeve gjyqësore. E shohim që këtë ditë pat edhe vendim nga gjykata administrative që konstatoi vjedhjen që ndodhi në Likovë, ku do shfrytëzojnë rastin, gjithë ata do mbajnë përgjegjësi para gjyqit dhe para organeve, dhe kjo është apel që se cili që do ndërmer një hapë tjilë, kësa radhe pra nuk do i falet, po do balafaqohet me drejtësin. Për ndryshe, ditë më parë gjykata administrative pranoi ankesën e koalicionit Vlen për parregullsi në vendvotimi 1-1-1-2 thyrë për 1 në Likov për mbushje të kutis. Nga Vlen tha se këtë e ka bërë njeri i afërt i bartësit të listës në zonën 2 nga radhët e Frontit Evropian, Sadullah Duraku.